kthejmë vazhdimin e komentimit të pjesës së dytë trep sa si galë Prishtina pa në statistikat që dëshmojnë për një lojë shumë të mirë të skuadrës së trepës Shirko me 8 pikë e 3 rebounde ka treguar lojën më të mirë nga rradhët e Bardhe Kaltërve ndërkohë të skuadra trepës dukshëm Darnell Edge e ka dominuar lojën ja dhe rezultati totali dhe i shpërndar në qereke, në dy qereke Trepça shënoi së bashku 45 pik. Racy Davis gjithashtu me 12 pik, por që nuk ka kontribuar në nivel tjetër të lojës përveç ati ofenziv, por saktësia është e jashtëzakonshme gjithashtu për të. E të shojmë Prishtina nëse ka forcën ta rikthej rezultatin. E kishte Trepça në pallatin e rinis në Prishtin, shojmë nëse në ta ketë mundësin ta bëj skuadra e Prishtinës sot në Minatori. Clark. Është Clark, Muhammed Ali Anjeva, Diamond Stone, ja shojmë blokadën e Edwards, Shirko dhe Armstead, pasqe e Prishtinën, ndërko Drilona Erizi, Darnell Edge, Mikailet Mushic, Brace Davis dhe Edwards të skuadra e Trepçës. E devjoj një top Muhammed Ali Anjeva dhe të ketë 13 sekonda skuadra e Trepçës që të gjuajnë topi në kosh në aksionin e tyre të parë në pjesën e dytë. Tmushic brenda nga gjysma e lirë, nuk shënon, por është aty Edwards për ta kthyer në kosh, jo, Diamond Stone merr topin e kthyer në brafë nga koshi kur gjuajti Brandon Edwards. Diamond Stone, ja proba për tre, larkë për të shënuar, Rilan Ajrizi me reboundin e ti të pes, të gjitha i ka në mbrojtje. Darnell në lez në aksionin e dytë të Trepçës në pjesën e dytë. Tmushic. Racy Davis e ledzoj ato Janjeva për pak ta devjoj. Tmushic në balore për tre dhe kjo hëmë. Dreshja parë për të Mushicin dhe koshi i parë në 7 tentime u desh që ta gjej një tresh, nërko në këto 7 tentime 6 janë për 3 pikë. Diamond Stone. Trepça tani ka dhe përsi më të lartë në lojë prej 17 pikëve. Super crossover nga Janjeva i cili e qënë deri në fund. Dribloj, drilon Ajrizin. Nuk ishte proteksion koshi i Trepçës, prandaj me lehtësi finalizoj. Janjeva. Darnell Edge. Në brenda një tir drop. Këtëhere, si pas ti është fauluar, pasi topi nuk preku, harkun fare. Dhe ka faul në Dontae Clark. Nga Darnell Edge. Për Darnell Edge është fauli i dytë. Eladis Beshiragic. Pretendon se kishte faul në Darnell Edge. Nga i kënde vështirë për ta parë. Nërko fauli Edge ekzistoj pas taj në hol. Armstead nuk shënon, brojtje shumë mire, drilon Ajrizit. Edge. Shirko në të. Mikailet Mushic. Për Edge. Këtëre pasimi është për Edwards. Mbrojtja me Bonezë dhe t'jemi të lira për Edwardsin, fauli është i Henrik Shirkos, si pas gjyqtarit Jol Maz. Fauli ishte. Në tjetë fauli i Clarkut në fakt, dhe jo Shirkos, e Clark dhe t'ullet për shkakt personale së tret. Dhe në vendin e ti me njerë është inkuadruar Wilson. Në mundësi të asgjeroj e përsin për sëri në 17 pik nëse qëllon të dyjat. Edwards e ka bërë të parën. I sakt edhe në të dytën. 50-33. Wilson.
mbrojtje fantastike të Mushiqit. Janjeva, tjetër lëvizje e mire Janjevës, pasimi është për Armstead, që vendos të i brenda në gjysmë distancë, ndalje të shënon. Mushiq, ideja shumë e mirë për aksion, pasimi mungoj i Mikailit Mushiqit, është topi i dyti umbur nga garda që reprezentojnë edhe Kosovën. Shirko, Wilson, shojmë aksioni me Diamond Stone, driblimet në gjysmë distancë, Stone, qëllon, 4 pik ekspres të skuadrës e Sigal Prishtinës dhe afrohet në rezultatin 50-37. Edge e kërkoj të kontaktin me Stone, nuk e mori, Bracy Davis, Edge për 3, qëllon, Darnell Edge, 15 pik. Ishte tentimi ti i 4, në fakt i 5 për 3 dhe është hera 3 që ka qëlluar jashtë perimetri. Në post Diamond Stone, ja prapa për tre, kërkone laj për gjithë, në asë që posë rje, Diamond Stone, në të njëjtën monedë, sigur se eqë. Hajrizi. Të mushi që driblimet, më do të shkoj deri të tabela, bëri në përdorat të dhe shënonë. Best pick dhe të mushi së të gjitha në pjesën e dyrë. Derek Wilson. Do të driblojt mushiqin e gjeni Anjevën. Dhe fauli është i drilën Ajrizit në Muhammed Ali Anjevën. Është personalja e pare e drilën Ajrizit. Në faul për të dhënë Trepsa, vetëm faul i dytë ekipot. Ullet Armstead është zëvëndësuar nga Dardan Berisha. Diamond Stone, një aproba, tresha tjetër, edhe kjo është kom brenda. Është ndezur Diamond Stone. 12 pik për të, 8 pik në qeregun e tretë. Dhe ka një faul nga Diamond Stone e Edwardsin. Personalja 4 e Diamond Stone në hale Prishtina sa filloj të luan të mirë dhe të marë flak loja ati fauli i qarë që një atë reqe për fanele që i ka bërë Edwardsit e duke që do të ambaj në loja dhe për pak Diamond Stone-in Albert Suleimani. Bracy Davis, Darnell Edge, gabim në apa. Ishte afer Bunjaku, lëshoj topin për para se lëshon të këmbën bajtëse. Mëncia Prishtinës që me një treshe, ta shkrinë e bërsinë e dy shifrave që e ka skuadra Trepqës. E ka faul nga Mikailit Mushiq, e për të Mushiqin është fauli i dytë. E alë njerë e për plasja e të Mushiq. Me Derek Wilson, Diamond Stone, rëtullohet, apsira, nuk ka faull në të, brojtje mire Trepqës, dhe tani të kushish ka faull nga Dardan Berisha. Holy Manchuri, Dardan Berisha në tranzicion, Prishtina këtë tre basketbolist, afer poshë të Trepqës prandaj, ishte i nevojshëm, ja, Shirko, Diamond Stone dhe Dardan Berisha, nërkos, basketbolist dhe Trepqës dollën, këndërsull, prandaj edhe fauli Berishës ishte i duri. Qojnë Bracy Davis, një pasim për Edwards, dziret jakt, Mushiq për treshën e dytë në qerekun e tretë, jo, Janjeva ka kontroluar topin këthyës dhe, ka faul në Muhammed Ali Janjevën, apo jo, topi cili do të, quhet si i dy luftueshëm dhe topi do të jetë për skuadrën e
Trepçës, pasi e nesën çerimin e tretë me topin Prishtinasit. Bracy Davis. E fitoj këtë top për skuadrën vendase. Edhe njerë e Mikailët Kushit që do t'jelë topin nga fundorja. Në fakt jo, Capers do t'a bëjt, Mushic, Edge, Edward, Hajrizi. Dhe Capers janë parket për Trepçë në këtë aksion, për sëri më ngon box-out-i. E skuadra Trepçë siguron 14 sekunda të reja. Darnell Edge. Përdor tabelin jo për të shënuar. Dobite Wilson, këndër zullin me Shirkon, i cili do të marë pik të leta. Time out nga Adis Beshiragis, një seri e skuadrës e Sigal Prishtinës që po e fitojnë që regun e tretë, 14-10. Në ndaljojmë për një minutë fushim, Adis Beshiragis do të themi pas pak. Pasë 25, 45, ashtë rikëthyër Sigal Prishtina, do të amësojmë në vazhdim. Qojmë këtë aksion të skuadrës e Trepçës që ka ndojnë në parket me Trilion Hajrizin që provonë për gjysëm distancë. Nuk merë dy pikët, reboundi është i Shirkos dhe Prishtina me Wilsonin që nisin aksionin e ri. Derek Wilson vendos të depërtoj, merë kontaktin, Diamond Stone. Ka falë në të dhe tjenë dy të lira për Stone-in. Apo për Derek Wilson-in, ta shojmë kush është fauluar. Fauli ishte në fush dhe jo gjatë procesit e gjuajt, jesë këtë s'ka fauli. Dhe fauli ka qenë nga Capers për para se shkonte në kërë Diamond Stone. Si pas gjyqtarit, Zafer Yılmaz. Ata fshi topin Bunjaku dhe nga fundorja dhe ta nisë aksionin prej 14 sekundave skuadra e Sigal Prishtinës. Wilson për Dardan Berishën, devizje e mirë në gjysëm distancë, provën Dardani, nuk shënon këtër. Dhe topin e ka kapur Stone. Wilson, në fakt, e fitoj atë. Berisha, gabim në hapa nga Dardan Berisha. Gjema dhe tjetë edhe kjo gjysëm finale, me rezultat të afërt, pasi e dim që deshin e parë Trepçë fitoj me 6 pike përsidhe të fundit, me vetëm një pikë. Capers. Edge. Capers. Dardan Kapiti e kërkon Trilion Hajrizi. Dhe për ta Trilion Hajrizi. Një
në finalizim që ndalë gjakderdin e skuadrës së Trepçës dhe jakë është gjithër Tomi nga Bracy Davis. Aje për plasë me një dorë, time out nga Prishtina. Seri 4-0 dhe me një ragon Albert Suleimani. Në finalin e parë, nuk luajti dashmi i Bracy Davis, gjysmë në finalin e parë në fali. 5 pikë vetëm. Por Ajrizi e Donë Lejtë, kështë në kontribuar. Për 26 pikë së bashkë në përkohë, në ndeshin e dytë. Që u zhvillua në Prishtinë. Dominimi i Donë Lejtë. Të mushi që të brilën Ajrizi. Dhe që vendosi për fitoren e Trepçës, nërko duke që son të Bracy Davis dhe Donë Lejtë janë pak dalëshëm nga Sigal Prishtina. Diamond Stone, Dezi Motorët vëlluan shumim që regun e tretë, por për sëri jo mjaftu e shumë pasin unë gjallë skuadra Trepçës dhe ja ku jemi për sëri në bërsim prej 14 pikëve të skuadrës Trepçës. Dontay Clark në parket edhe ajme 3 faule për Luan që përse Stone me 4. Clark Janjeva për Berisha, Dardan Berisha, Clark në rivlime hapja shumë mire Janjeves në dalet për gjuajtur. Dontay Clark merë pik për skuadrën e Prishtinës. 59-47 është rezultati kur kanë betur 2 minuta e 20 sekonda për të luajtur. Capers, Ajrizi, Edge, edhe njerë Ajrizi në pas të të fishuar, e ruan topin, fa ka rëshqitur, po shikoni, nuk të rëzohet rilën Ajrizi dhe të ketë top të të luftueshëm dhe Prishtina dhe da ketë aksionin e rallës. Clark sjell topin për para. Prishtina në mundësi. Ta kthe edhe njëre me një dyshe. E përsin e Trepçës në 10 me një treshe. Që dal nga zona e dy shifrave. Clark nuk e kontrolloj atë pasim të Derek Wilsonin, cili tani e gjem dhe në taj Clarkun. Wilson balore, provon treshen. Nuk shënon. Bracy Davis dhe për pak të vjela top Dardan Berisha. Capers. Në tje topi unë buri Capers, gjyqtarët. Kështu thamë dhe tani aksionin skuadrës e Sigal Prishtinës. Kërët Capers kërkon të faujt, i vëmenshëm që prekja e fundit i shteti. Janjeva, Berisha, apja Janjevës, ka një faujt në Dardan Berishën nga Dardan Kapiti. Dueli me Semnakëve. Ka kalua limitin e faujtjeve Trepça, prandaj Dardan Berisha dhe të ketë 2 të lira. Të pare i ka parë për Dardan Berishën, vëlluan minutën e ti të 13 në vëlloj. Ka këtë mbrojtje në zonë Prishtina. Nuk shënon Rilana Ajrizi, për pak të vjela top Capers.
Kur Clark e kishte siguruar reboundin defensiv. Janjeva pa shikuar për Berishën. E prekja fundit është nga Dardan Berisha. Apo jo. Prekja fundit është nga Capers. Po ishte Capers. Dhe tjenë përseritit të lira për Dardan Berisha nëse gjikuar si faul. Kri Capers. Prekja fundit është nga Capers, jo s'ka faul dhe tjetë topi për skuadrën e Prishtinës. 59-48 rezultati, 48 sekonda për të luajtur në çerekun e tretë. Clark, Janjeva. E shumë e mire Janjeve sot. Wilson e ka vjedhur Mikhailet Mushus. E alejo! Dardan! Kapiti! Qfar finalizimi? Topi na e nga Tmushic. Në autoritet e mbyll kapiti. Aksioni fundit i Prishtinës në qerekun e tretë. Wilson, ka faul. Nga kapiti dhe shini sa i nervozuar. Edwards. Apo jo kapiti nervozuar. Adis Beshiragic. E një time out. I kërkuan nga gjyqtarë. Ta shohim për çfarë, duke se do të kontrollojnë diçka. Arsyeja timeout-it nga gjyqtarët është semafori kryesor. Pa është ndalur ai. Duket se nuk shkon energji elektrike aty. Do të provojnë ta ndezin shpejt. Ndërkohë ko aksioni dhe e lojës Big Bash është në rregull. Po gjyqtarë diskutuan edhe për atë përplasjen mes Capers dhe Berishës. E shfrytëzuan mundësinë. Edhe të marrin pak kohë derisa të ndezet semafori kryesor në palestrën Minatori. Edhe statistikat deri tani të lojës. Sa i përket dysheve, tresheve dhe gjuajtjeve të lira. E përqindje dukshëm më e mire skuadrës së Trepçe sa i përket tresheve. 42% është Trepça 25, Prishtina ndërko. Sa i përket dy pikëve janë afer aty. Diferenca tani në lojë është e tre pikshave.
në atmosfera në Minatori që lëjë së mirë të skuadrës së tyre po i gëzohen tifozët Mitrovicas që kanë mbushur Minatorin si për herë në ndeshje të rëndësishme të skuadrës së Trepçës. Vazhdon problemi me semaforin, kjo është arsyeja e kësaj ndalese. Bracy Davis dhe Donald Edge së bashku në 29 pik, Edge me 15, Bracy Davis me 14. Kontriboj në lojën e Trepçës në qerikun e tretë edhe Tmushic dhe Hajrizi që së bashku kombinuan për 9 pik, por Hajrizi ka kontribuar edhe me asistet, reboundet në këtë loj, ka 7 rebounde për Drilon Hajrizin dhe 4 asiste. Vetëm Darnell Edge ka kuotën asisteve që ka grumbulluar Drilon Hajrizi. Më në fund është reguluar semafori. 61-48 rezultati në vijenet e lirave Derrick Wilson. Gabonët të parën. Shumë gjuajtje të lirat të gabuara nga Sigal Prishtina në 19 tentime kanë qëlluar vetëm 10. Këtëhere i sakt 61-49, aksioni fundit qeregun e tretë është për vendasit. Tmushic, qojmë të kush do të shkoj topi, është për Edwards që ka filtruar kundër Qirkos. Shënon tani 4 sekonda. Derrick Wilson, super mbrojtje të Mushic, e gjenë apsirën për gjuajtur Wilson! I afrohet treshes. 63-49, Baras. Është rezultati i qereku të 3-18-18. Do t'jemi dëshmitar për të parë epilogun e kësaj ndeshje, vetëm në qerekun e 4. Trepça shumë pram finales, së malet të 3 ravazi këto sezonet e fundit nëst. Superligën e basketbolit të Kosovës. Diamond Stone, 7 rebound dhe një asis, 12 pik, 8 pik në qeregun e 3, jo mjaftu e shumë për sëri, që të tentoj të afrohet skuadra e Trepçës, dhe janë një aksion ku Rugova e vështirësoj punë për Edwards, me gjitha të Brandon Edwards, merë pikët e para në qeregun e 4, për zgjerua në 16 e përsin e Trepçës. Derrick Wilson. 9 minuta e gjysmë dhe të nabëjmë të kuptojmë nëse dhe të kemi finalistin e par pas kësa ndeshje. Topi vjedhën nga Drilon Hajrizi.
Bracy Davis, del shpejt skuadra Trepsës, por Tmushiç ka vendosur të pres Edgjin të marrë veten për para se t'ja jap topin. Darnell Edge, driblimet, Hajrizi. Tmushiç, i vëmendshëm për kohën, e provon treshen nga largësia, nuk shënon. Brandon Edwards, i pa fat, bëri maksimumi që skuadra ti të dilte me pik. Clark, fauli është në mbrojtje si pas Jelmozit. Dhe tjenë dy të lira për Dontay Clark, pas ishte në dy apsh, apo dhe të konsiderot si faul në fush. Jo, janë dy të lira. Jelmoz tha se është faul në mbrojtje dhe jo në sol. Vazhdon të vuaj Prishtina në vijën e të lirave. Çuditërisht në 21 tentime kanë marrë vetëm 11 pikë. Në të dytën i saktë. Capers. Bracy Davis. Capers mori vendin e Darnell Edge, që në një përplasje më herët nuk dukej gati për të vazhduar. Do të marrë vetën do të pak në bank. Armstead dhe Clark. Clark në gjysmë distancë. Clark me menqëri e mori hapsirën për jo dhe koshin. E tani kundër zbritja, por dërzoa topin e Duarte Shirkos. Prishtina në tranzicion, nuk ka hapsirë. Për Clark ka rekuperuar metrat shpejt. Vendasit. Armstead. Rugova. Ekstra pasimi, Armstead për tre. Qëllon. 65-53, një levizje mire. Topit në këtë aksion nga Sigal Prishtina. Dhe vim pikët e Armsteadit që e kishte hapsirën dhe kohën për të bërë maksimumin e ti. Armstead që la për të shiruar në ndeshjen e parë, për në të dytën luajti shumë mirë. Dhe ja ka një faul nga Henrik Shirko. Edhe t'jen dy tira edhe njëre për Edwards. Katërmdhjetë pikë të Edwards, është hera e dytë në të lirat. Në herën e parë qëlloj të dyjat. Adis Beqiragi që flet me Tmushiçin, Capers dhe Bracy Davisin, nështë ta për të shkruar diçka. Derisa të dyja di qëllon Edwards, e rejta shumë efikas, me indeksin më të lartë paracitjes në lojë deri tani, 21. 16 pik për Edwards. Shirko për tre, në pranim gjuajtje, nuk ja del qënoj. E një përplasje Stone me Capers. Kërkoj faul për Diamond Stone që dhe tishtë i fundit. Hajrizi. Capers. Hajrizi për tre nuk shënon. E ka prekje duket nga Edwards në fund. Po, u mendua për një faul të Diamond Stone-in, në fakt.
Prekja ishte e qartë Edwardsit. Armstead. Oh, driblimet e ndonë brojtjën e dysh, Clark është lëni vetëm treshja, që shkon. 12 pikë të Clark, treshja pa në tentimin e ti të katërt. Me vones, ndështë a erdi kjo treshe, por, për ta fruar Prishtinën në vetëm 11 pikë. Asnjëherë nuk ka arritur ta shkrijë 19 gjatë pjesës së dytë skuadra si kal Prishtinës e përsinë Trepçës, prandaj tani fauli është i Clark në Capers, dy tira për Clark, për Capers, fauli 4 për Dontay Clark. Dardan Kapiti do të marrë vendin e Drilon Ajrizit. 6 minuta 10 sekonda për të luajtur. Capers mund ta bëj skuadrën e tij më të relaksuar në rast se çollon dy lira tani. I sakt në të parën. Në të dyat i sakt, 13 për para Trepça, 6 minuta e disa sekonda për të luajtur. Prishtina me rrugovën tani në depërtim, nuk ka del, shënon Kapiti me rebound. Capers, Edwards, mbrojtje mirë e rrugovës, duket ka faul në Brandon Edwardsin. Janjeva do t'inkuadrohet në lojë, shkon në vend të kujt, po do të jenë dy të lira vend fis rrugovës për Brandon Edwards. Dy të lira për zgjeruar e përsin Trepça me mundësi në 15. Trepça që ka një kontribut të hatashëm nga banka. Plot 27 pik me këtë pik të Brandon Edwardsit, nërko banka e Sigal Prishtinës kanë kontribuar në vetëm 11 pik, një tjetër dalim i konsiderueshëm. Sepse Trepça është në një përsi kastelart, Prishtina ka arritur të pastroja atë gabimin saj për këtë gjuajtjeve për tre. Por për sëri, jo mjaftueshëm. E Ashir ku për një tjetër treshe që nuk shkon. Dhe Trepça në aksion, çfarë pasimi mirë për Kapitin. Prerja jashtë zakonshme e tij është parë nga Capers se ushqen me kohë. Dhe pikët e Kapitit të shtatat që ndoshta për t'i dhënë goditje në finale ishin këto skuadrës së Sigal Prishtinës. Stone për tre, asë kjo nuk ën. Tmushiq me rebound, Capers, Sulejmani ka kërkuar time out. Kapiti me fatë që ky top nuk u humb. Mikaile Tmushiq në mismatch do tentoj t'i marrë një foul Diamond Stone-i, driblimet Tmushiq. Finalizimi Albert Sulejmani. Thret një time out Prishtina. Duket e mposhtër kur kanë mbetur edhe 4 minuta 55 sekunda. Trepçën me shumë gjasa, 4 minuta 55 sekonda e ndaj nga finalja tjetër. Rëko Sigal Prishtina do të kërkoj një mrekulli
që këtë ndeshje ta shtyej seri në 4 e ta fitoj këtë e Shinit Mushic mbrojtjen që bënë Armsteadit. Clark në mismesh me kapitin, Clark e provon treshen, askjo nuk do të hyjë. 4 tentime Rallazit, skuadra Sigal Prishtinës për 3 nuk i ka qëlluar, Capers në tranzicion, nuk shënon, ungut, dhe Diamond Stone tani kontrolon topin e kryen brapsht. Clark, qëjma do të gjej këtë treshe, Sigal Prishtina, po, me Armstead. Dhe është ta treshe vërshme, por, për treguar që endë ka vullnet skuadrat e Prishtinës. Dhe ka faul nga Henrik Shirko. Është fauli 4 të ti. Dhe i 4 të Sigal Prishtinës nuk kanë më faul për të dhënë. Capers. Edwards është lëni vetëm për 3, provon. Jo për të shënuar, Janjeva. Me reboundin defensiv për njësu një tjeder. Malcolm Armstead. Po, shikoni, dështojnë të organizojnë si duhet. Sulmin del me topin e vjedhur. Mikailet Mushic, mendoj për një treshe. E kërkon në mbrendësi, Edwardsin ka fojnë nga ajë në Malcolm Armsteadin. Armstead me topin e dytë të vjedhur. Prishtina ka rritur të vjedhur 5 topa. Kundrejt 6 topave të vjedhur nga skuadra e Trepçës. Në këtë nivel kanë qenë po të eset barabart. Armstead. Prova një tjetër treshe, edhe kjo shkon. Ekspres 6 pikë të Armsteadit. Kur ta këthyre përsin e Trepçës në 13. Presik në tërë fushën, por s'ka falë për dënë si Gal Prishtina. Capers. Mushic vendos të i brenda e ka devijuar Shirko 6 sekunda ka kohë skuadra e Trepçës për gjuajtur topi në kosht tani. E një time out i kërkuar nga Adis Beqiragic, dëshiron të shfrytëzoj për t'i dhëm pak frym skuadrës e ti dhe ndështë ta përgjetur koshin në këto 6 sekunda sa i kanë betur ko aksioni skuadrës e Trepçës. Ja statistikat, Prishtina e përmirësoj në mas të male për 3, por për sëri, ja duke umër me 13 dhe për e theme dhe njere, ju duhet më shumë se mrekulli, por janë një topi fituar nga skuadra Sigal Prishtinës, që nuk duan këtë ndeshje të mbyllet shumë herët, dhe të provojnë edhe njere, ndështë atë shënojnë për 3 pik në aksionin e radhës, kur kanë betur 3 minuta për tu mbyllur, në qeregun e 4. Armstead. Armstead ikën të Mushicit, edhe një tjetër treshe nga Armstead. 3, Rallazi. 7-15, 6-15. Dështëta me vënes, por atraktive, pa dyshim. Capers. Bracy Davis. Kapiti, Johan Mishpinër në pjesën e lyër,
Racy Davis në një sekonde, provonaj për tre, nuk shënon, dhe ka një tjetër aksion për skuadrën e Trepçës. Një aksion që thot, ndoshta finalja, tani më është më shumë se reale për skuadrën e Trepçës. Kishte një devijim të pasimit Capers dhe Stone që del me rebound. 2 minuta për të shkuar. Don't take Clark. Armstead në flank tani. Dhe ta provojnë në stale një tjetër treshe. Projtje mire të pushish. Në nësë të depërtoj. Clark. E kërkon hapsiren. Clark vendos të depërtoj me tabel që lanë. Kam për shtypjen që kishte faul. Po. Seri 11-0 e skuadrës së Sigal Prishtinës për tentuar që të hapet loja edhe njerë. Shini Adis Beqiragicin. Shini Beqiragicin. Shumë i nervëzuar që ka rënë niveli defensiv i skuadrës së ti. Dhe kjo. Kishim faul për të dhënë. Më herët, pra ndaj edhe kjo ka nervozuar, pse Clark mundi të shkonte në depërtim. Nuk qëllon, dhe Hajrizi që kontrolon reboundin. Dhe tope i loja pa dyshim me atë pik të Don't Die Clark. Drillon Hajrizi. Një minut e gjysmë. Tmushic, vendos të depërtoj, shkon në finger roll. A ishte koma për Sigal Prishtinën kjo apo jo, ta shohim. Armstead. Clark. Vendos të depërtoj, ka faul në të. Faul defensiv nga Edwards. Shohim a do tjenë 2 të lira për Don Ty Clark. Me vones Prishtina. Filloj të luan të mirë në sol. Eja për kraja për Mikailet Mushic nga tër palestra minatori që ka dhenë maksimumin e ti sot në aspektin defensiv. Pa dyshim që do të marrë vlerësimin e dur nga masa në minatori Mikailet Mushic kënë tonë taj Clark. Ka mundësi edhe njerë të këtheje për sine Trepçës në tetë. Shalom Clark. I sakt edhe në të dytën. 77-69. Tjerë do të shkojnë në aksione. Ku do të shfrytëzohen 24 sekundat. Sigal Prishtina nuk ka fal për të dhënë. Capers. Mushic, për tre. Jo. Po shini qëfar ka bërë Brandon Edwards. Mushic në depërtim. Hajrizi. Mendoj për një treshe, por ja. Juan Menqur, Mushic tani. Bam! Trepça në finale. Time out nga Albert Sulejmani. Praktikisht duke dhe pa mund për më për Prishtinën. Dhe minatori ka filluar të festoj. Qatë treshe nga Mikailet Mushic. 10 pik të gjitha janë nga... Në fakt 12 pik të gjitha janë në pjesën e dy. 3 asiste, 3 rebounde, 2 topa të gjellë. Joj, për treguar heroizmin e ti Mikailet Mushic. E njerë e treshja ti. Sekonda
e 30-at. Prishtina ka vendosur të avancoj topi, prandaj do të ketë aksion prej 14 sekunda dhe dëshiron treshe të shpejt me Diamond Stone-in. Skuadra Sigal Prishtina si shkurtër dhe këtu mund themi njëri është të mbyllur gjithçka. Trepça që pastron Prishtinën 3-0 në serin prej 5 ndeshjeve të mundshme. 3-0 dhe është ndeshja 7 këtë edicion që skuadra Trepçës arrit të fitoj kundër Sigal Prishtinës. Ndeshje masive në pjesën e dytë nga Brandon Edwards dhe Mikaile Tmushi Gjakubin dhe pikët e Edwardsit për t'i dhënë epilogut final e përsim prej 13 pikëve skuadrës së Trepçës, ja ku e uron Albert Sulejmani Adis Beciragisi për një tjetër finale në Superligën e basketbolit të Kosovës. Trepça është finalisti i parë. Prishtina mposhtet dhe këtu mbyllet sezoni për ta. Një ndeshje masive edhe nga Darnë Lejtë që mungoj për një pjesë të madhe të qeregu dhe 4, 15.4 asiste. Bracy Davis shënoj 14. Lojtë të mirë pati edhe Drilon Ajrizi me 8 rebounde, 7 pik e 5 asiste duke mos haruar dhe një top të vjedhur. Dhe kjo ka kontribuar që skuadra e Trepçë sot të marë fitoren që e dërgot direkt në finale. Dhe t'jemi bashkë me intervistat e trajnerëve pas pak. Mos në nëshoni kanali në kësë për një dhe t'jemi edhe njere për disa minuta.